Me qëllim shmangjen e parave të pista në fushat, Partia Demokratike ka propozuar financimin 100% të partive nga buxheti shtetit për fushatat elektorale. Burime nga grupi punës së opozitës jashtëparlamentare, që po merret me reformën zgjedhore, thanë se gjithashtu është diskutuar kriminalizimi i financave private të fushatave zgjedhore, duke e kthyer të dënueshme nga kodi penal. Uert Bylykbashi në përfundim të mbledhjes në Selin Blu, tha se transparenca duhet të jetë para. Fushata zgjedhore nuk mund të jetë diçka e shtrenjtë e cila i duket e papranueshme shqiptarëve. Transparenca e raportimeve dhe më pas një kontroll efikas dhe kush ka shkelur ligjin të marr pasojat përkatëse ajo që vendos. Ndërsa Engelejda Libeaj nga studio ditarit në dy CNN shkoi edhe më tej, duke thënë se ndryshimet duhet të prekin edhe kushtetutën. Në kodin zgjedhor dhe jo vetëm në kodin zgjedhor. Ç'i do të thotë? Po ligji për partinë politike, ligji për financimin. Ndryshime dhe kushtetute madje, në qoftë se do të bëj një reformë, e cila do duhet të ketë në qendër të vetë shqiptarin, votën e shqiptarit, s'do duhet kemi asnjë skrupull, asnjë tabu për të prekur çdo ligj i cili krijon maksimumin e komoditetit. PD vijon të qëndroj mendimit se pavarësisht ndryshimit të kodit, zgjidhja do të vijë nga zgjedhjet e parakohshme. Propozimi i opozitës i ka hershëm është që një qeveri kujdestare, tranzitore, garanton që zgjedhjet janë të lira ndeshme, duke garantuar dhe të gjithë mekanizmat përfshirë ndëshkimin e atyre që shkelin kodin zgjedhor.